Ambasadori i Prezencës së OSBE-së në Shqipëri, Florian Rauning, vlerësoi ecurinë e deritanishme të punës së efektivave të policisë kufitare, përsa e përket kryerjes së procedurave në pikën hyrëse të portit më të madh të vendit në Durrës. I shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi, kryetari i Komisionit Parlamentar Sigurisë Kombëtare Spartak Braho, deputet të forcave politike dhe kryebashkiaku i Durrësit, Rauning tha se porti i Durrësit si pika hyrëse e dalse kryesore tashmë ofron një shërbim me standarde të kërkuara. Përveç mjediseve, ne jemi munduar që edhe strukturat e kufirit, pra punojës të policisë, të shërbejmë me po të njëjtin standard si që i kemi dhe mjediset. Përveç sigurisë kufitare pra në hyrje dalit, krijoi dhe një siguri në vijën bregdetare edhe për turistët dhe për gjithë pushusit. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Artan Didi, tha se krahas mjediseve, puna është përqendruar në rritjen e standardit të shërbimit. Unë vetë isha edhe disa herë udhëtar në Durrës, të onë ngella shumë kënaqur nga gjithë shërbimet të portit edhe dhe policisë kufitare. Dhe këtë është shumë rëndësishëm sepse policia kufitare është si pasaport të vendit. Është kontakt i parë për udhëtarin apo edhe për biznesmenin. Më herët, kryetari i bashkisë së Durrësit Vangjush Dako ka pritur në një takim kryetarin e Prezencës së OSBE-së, ku i ka bërë një ekspozë të shkurtër resurseve ekonomike dhe turistike të qytetit, duke u shprehur se me reformën territoriale Durrësi do ta zgjerojë sipërfaqen e tij dhe do të ketë më shumë potencial zhvillimi.